Vrap! Vrap to! Kjo goca mirë, bro. Ata hëngën dërë që ka tenën ta. Pas ka lokën, me son mirët më nga plakatit një që me qatë lokën që më rrena, bërë. Teze. Në që më gjithë sa lokë. Ok. Se po ta hëngë sa lokë, ta hëngë gjithë rëbë. Mishë së po, mo. Nëjse nga këshëm nga vjen dorë ka. Po, dhe ta... Nëjse më dhe një fatë. Po. Pa rova që për darë në kemi. Hajde. Ako vo? O, zote ma, za pisit kafe dhe ti thos në një të lova me venit atë që këtë doma zhomit. Shona është. Dhe mona e qënë shune. Po gjejtë i dhe bjellën. Prova ma e vitë. Këtë do tjetë dhe që shtunën. Ma e dhe, sa po? Dhe babo me anjë. Ta fut një tjetë që të hajde të... Mare shaj pjellë të rungunin e ne bëdalik që jetë. Në shala së përna fut më hapë në e grupë, ma dhe po. Po grupën e hapë të hapë të hapë të Po, po. Zbesoj se i ashtë i smonë sa në marrë flamurë. Nërsa a kemë misionë në zdjetë. Se banë ashtë këtë gjerë si kam marrë. E di që gjerë kam marrë me mustaqë? Ishala, e, ishala s'ka na i planë. Freddie Mercury. O, o, jo. Kush e një Freddie Mercury? Ishala s'ka na i planë me kursi i ujtë. Oj, lullëm të folë, me të hangër të drejsh që kam të jenë të hangër. Folëm, falë. Ishala s'ka valioni na i planë për me kursi i ujtë, për me shqit ne i ujtë me shpim. A ke për asy këtë që banë me sonë? Se ka për të na fërë që të me hap kanal, me hap grofë. Jore se hap vetë sonë dhe kanalin, po. Shqy që s'na jetë të resa, ashtu të fërë në punë. A ka marë mali, dimeni më rrë, ore, grofë hapunë. Pash, zote, një gjanë se ka bëjë, do të kështë të kështë të pru një lopë. E, ku i ka një morë shama e afro, adje, babi, adje. Një për banë. Për zote nuk e kam kesta, po për zote në ta. Pa, valja, le të na pru një lopë, pash, zote. Ja stok atë jashtë. Ka, dyra. Ka kanë bashu mi vend një emision t'il, në kanë bashu ljopet. Po dhe veç ndryshën dyra e sotan. Po i grasë, se s'pushon një herë, më sa fëllë një mërsa, grët këshë i jajini me prosha t'i kësa në omë. A t'i në qoshën. Dhe se që ullë në në të tje. E po pa, aja është këtur hajni, pas taj. Aja është prishë ljopet. E, do është këtur hajni mërë. Një ljopër, kështë ta marë qumë, kështë ta përshef, se të Jo, mu, jo. Jo, për zotën, mu, jo. Pale në është atë i, se mu, jo. E, po që do bëshim ka një këtë dojnë. Yes, a, këtu, mje kur dali, ma këra mu shmet këtërëm. Këra më shku të pak me dore në e ullës modës, këra mi dha dumë se që. Ne hja kur shkojnë në makinat, apo hikim me vrak. Kur ka parot të strata për herë, por mi fshatë thejë, dhe ka, na, ka 2-3 dekun për ditë. Të hikë për i makina, dhe të shumë sot me po makina, akor, vështë hikë shumë me bravë, ferrave, të ushqy, të utu, pasha zot. Ne i zot në falë. Makina me një farë, dhe të qërja. Ha? Qërja me dy qërja. Kërë sa bëra? Por sa ka për dafruna i lopës, së po më të si. Jo, jo, pëse do pishtje? Ku du të ashti? Jo, shëta e ta në omni, hirë kima të. Ata gjanat. Një mushin puse me ujtë pjoj. Ose i delit, po. I bëjmë i vatë që atë e në të mirë. Që të bletë omel këtë orë gjubë gjithë për... Përusha mund të majshim këtu në një vëtë copë. Ja, të janë pjesë. Tre mujë bëjshim prapë. Na patëm pjesë ka nëse majtëm të majë. Për pjesë kështë të pronë e vitër kuj. Ti mërë kështë e nana, jo. Për zote po? Marate. Ta, jo, për zdo rasnjoni për i njerë kërëma të shikë për pjesë. Po jo, për pjesë ka Po se ma është na do të cëpisë, këtë të menit maja, ashtë ajo ke hoteli a lopis. E nesë, do të mërë në pak me hoteli. Si e për shumë nga puna, dhe pëse ti do me nga punë, s'ka unë me nga punë. Ajo vetëm ka fletë. Mërë mos bimua vetu të dua një se more, se do në... E jo, së të njënën e ka qitë vanin, që njënën ka fletë. Shenin. Va, të hangër të uko shenin. Për unë shenin. Në menu me prunë e i rëpë, të thome për unë shenin. Po, me na shmen kretë atëherë, nëmi ne papagodin, nëmi ne papagodin, nëmi ne papagodin. E, këna e papagodin. Po mirë, po 5 pulla, i ma ishën për vest freskë. Po, pa shosë zotën. Pullet, po, rishë një ditë në bordë. A ti blejt me bugjet? E blejt. Që, një pulle kena. Një, shekohë një. E në kohë të më blejt. E kjo në prej për
drita, në qëtë. O, shirë për pulat, mështë në në të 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 të